Agjentët e këmbimit valutor në treg e konsiderojnë si të pazakontë zhvlerësimin në minimumin historik të euros përballë lekut. Tregu është i mbytur në monedhën europiane dhe kjo ka bërë që euro të kap një rekord të ri prej 101 lekësh. Ekspertët rendisin disa arsye pse jemi në këtë nivel të ri të euros. Një element i rëndësishëm ishte edhe ndryshimi i normës bazë të interesit nga ana e Bankës së Shqipërisë dhe relativisht qeveria ka qenë e kufizuar në investimet e saj, çka në një farë mënyrë e ka bërë lekun ende më të pakët në treg dhe më të mbledhur në sektorin bankar. Por është për të theksuar që ne vërtet ky është një rekord i ri, është absolutisht e pazakontë fundin nëntorit për këtë lloj trendit të euro. Në këtë rrokullisje që ka marrë monedha europiane, edhe agjentët në treg janë të mendimit se një zhvlerësim i më tejshëm nuk është më surprizë gjatë muajit dhjetor. Ishte një diçka për të cilën 6 muaj apo një vit më përpara nuk do flisim dot, por sot tani më është e prekshme, pothuajse euro sot është 1:1 nëse në perceptimin e masës, kështu që diçka më poshtë do ishte e prishme që dhjetori apo kulmi i festave ta kapte. Prej kohësh sipas agjentëve ka një ekuilibër të ri në treg të kursit euro-lek, ekuilibër që me shumë gjas do të vijojë edhe në 2024-ën. Asnjë nga konjunkturat e tregut nuk na përcjell mesazhe apo sinjale që do kemi ndryshime thelbësore të cilat do ndikonin në mënyrë drastike këtë lloj ekuilibri të ri. Nëse mund të themi, sigurisht nuk presim që të kemi çuditëra edhe vitin tjetër, përveç se plus minus rreth 100 lekshit apo 105 nuk është e pritshme të kemi çuditërat e tjera. Ofensiva e lekut kundrejt euros, por edhe valutave të tjera, po vijon me hapa të sigurt prej kohësh, duke surprizuar jo pak ekspertët për këtë situatë të pazakontë.